Do me thonë imë vamullë shkon në hotel, te nuk shkon në hotel. Po jo, pra unë nuk shkoj në hotel. Unë e kom dhomën teme edhe flaj në dhomën teme. A morë vesh, a morë vesh se po... Nuk ka ku me flajt, a morë vesh. Te dhoma jote dhe fjene. E unë e ku me flajt. Tej dhe thish me mu e në me majkin Anton salon. Unë me flajt salon, ha? Kurë në kurës. O, tej dhe thish e s'ki e qare. Tej e në imë vamullë. Ndëgjoni, mu vetëm qëmni me nëj hotel me 5 syje, jacuzzi, sauna, edhe nëj masaj dhe jëmë regull. Du me thonë, imë vamullë shkon në hotel, te nuk shkon në hotel. Po jo, pra unë nuk shkon në hotel. Unë e kom dhomën teme edhe flaj në dhomën teme. A morë vesh, a morë vesh se po... Nuk, është me dhoma jota, jota, i banesa është e jemja. Unë të kumë dhënë shkrizim, gjimu të të hanë qëtë e përparimit. O, zot, o, zot, zot. Po për jacis, na jim gati për me ta marë qatë nuse, a? Unë e hypin në kërë nusës. Unë e gjithë liplibijat. Nuk më rëtohëm sot, sot është takimi parë është. Ani, ani, unë e hypin në kërë takimit parë. Ani, shumë kam emocione. Edhe unë shumë kam emocione. A po te pse? Se më e kishë morrit bitcoini. A, e që të sirë? A, jemi gati. Gati, baba jazis, që shpë nashe. E, që marim, dhomën pastronje se mund të veje potencialisht. Nuk e kalëzojnë. E në të rritë e ka. Seli me erë ma të se dreqë u ha, për zotin. O, baba që, veç martote. Hajde, shkojmë. Hajde, shumë jemë. Happy, ha. Hajde. O, zët, o, zët. Halaj nuk e ka taku, e bjen me bujtë. Me bujtë? Oh my god, nuk është enë me bujtë. Ka kiber pas dhote me qëta, nuk është enë, nuk është enë. Dhe bre dhe ti më bërë, ty. Bashka like. Baba ja gjithë, sone pata që me shku në aeroport, se për që tu. A ti që kur s'kom hypë në aeroplan? Kur një teme s'kom hypë në aeroplan? Ta është bile i shra për safër mi që aty. Për qeve me kjenë të në shkripa së njerë? S'mu ka bo puna. Po, e dini gji, në qofë se më hecën kjo punë merë, dë voqojme një vend gjitë e knarë, që nga më shumë vendi merë. Las Vegas. Umre dë shkojmë. He, po, baj Aziz ka dalë veç pak se kemë në aeroportin që i ko udhë qelë për këtë dy janë, është ma i vogël pak. Në gjdeti ka thonë, një vend gjitë ka stadionin më të madhë se aeroportin, hikë pja ti vendi. Kushe ka thonë këto, Bobo Hëgje? Në gjdeti, unë. Shumë i me që moshtë, a? Se s'pe shkru në din liber, Bobo Hëgjiz, e recetat e Hëgjiz.